Mi mbrëma dhe përshëndetje. Mi mbrëma të dashur miq. Mirë se vini sot në çastuk tuna, Agon. Shëndet. Paçi ju ruaj Zoti, o Zot të gjithë. E çartuna dhe çargonat. E kam për ju, se ne jemi burra, jemi. Po, për ju, për ju. Për ju. Për ju. Për ju me kokra. Quash ajo, bukur, për ju me kokra. Mi mbrëma vajza, përshëndetje. Ati goca, që jemi bogati, ha? Ajo, brugur, brugur, brugur. Në fakt, si që dhe i keni parë në edicion e lajme dhe sot dua të hedhë... Një qarë, një shashkë. Jo, më shashkë, se bëntym. Kjo është një bombë, një bombë që për më tepër se do plasi, do të iluminojë të gjitha ta që janë në dyshje. Êshtë ka këto bomba që përdori forca speciale që bëjnë edhe dritë, edhe... Pra, mi ndëruar, në genim i kaj detajt, në si të sot gjithë njerëzit janë përpara Agon Çelën, përpara emisioni që a thu, për të parë informacioni se për qa bëhet fjallë. Ta marim e radhë. Një nga pikat ku prokuroria mbështet dyshimet e saj të forta, dyshimet e saj, sikur se dhe policia e shtetit, është një gjyq që zhvilluar në gjykatën e arbitrajit tu në Tiran, midis Energy dhe Kalivaç. Aty prokuroria dyshon që janë përdorë faturat të falsifikuara dhe janë pastruara miliona euro, pra janë pastruar, më dhënë, kalimi nga kjo të kjo. Êshtë ajo akuza për falsifikim dokumentesh. A, bravo dhe pastrim parat, më dhënë, shumat konsiderushme euro. Dyshimet që ka prokuroria, po ashtu dhe policia e shtetit, bukur. Në faktë, gjyqi është zhvilluar në arbitraj dhe është mbyllur me, ka fituar kompania Energy. Energy e cila ka pas përfaqësues Mauro Derensis, ndërsa tjetra Francesco Begetin. Pasi prokuroria paqë dhe kishe dyshime për këto, kanë dhjerë tashmë dy urdhë aresti që dihen, komtare, janë me karton të kuq për Mauro Derensis dhe Francesco Begetin. Po. Pra, ky është gjyqi... Me karton të kuq që s'luin dy ndeshje, apo me karton të kuq që... Karton të kuq, në momentin e paqë që paraqiten... Se kam përshtypjen që vetëm me dyshime prokuroria dhjerë vetëm i karton të verdhë, jo të kuq... E, po, këtu është problemi, këtë tua... Të duat të sharoj sonde gjërë dhe gjatë, mi dëruar. Prokuroria që nga si arbitri që qohë gjithë stadiumi, arbitr, arbitr, në diveti. Oke, bukur. Pra, ky është gjyqi që prokuroria mbështet dyshimet e saj, së kërse dhe policia, ku e është bërë një falsifikim dokumentash, dhe pastrim parash. Po. Unë duat sot të tregoj, do më thënë, që cila ka qënë avokate e kësaj firme që ka fituar gjyqin, që si pas prokuroris ka falsifikuar dokumentat, dhe që ka pastruar milionat eurove. E cila sigurisht ka pull të kuqe dhe kjo për të është edhe kjo. Oke, ajo është zonja Ajola Xhoxhe. Qeke? Edhe herë, one more time, please. Ajola Xhoxhe, bashkëshortja e Erjon Velia, kandidatit për Partinë Socialiste të Bashkisë Tiranës. Kjo është avokatja që ka përfaqësuar firmën në gjyq, në arbitrajt në Tiranë, dhe e ka fituar. Pra... si pas prokuroris dhe policis që kanë dyshime, është kjo avokate që ka paraqitur dokumentat falsifikuara dhe ka përfituar milionat e eurove që ka pastruar Francesco Begetin. Ma thuj dhe i hertë lutë. Ajola Xhoxhe, po të themë dhe latë, shqipeke, ja që shikoni dhe fotot të pas nesh. Qeke? A je i sigurt? Ja, atere të lutëm, stop. Regjia ka lotë të e-mailet, disa korespondenca, kjo është vetëm një piesë, është vetëm një piesë, sepse ka me qindra të tjilë që Ajola Xhoxhe ka bërë me Mauro Derensin, përfaqësuesin e kompanisë Energy, cilja ka fituar gjyqin e arbitrash. Ja të shikoni dhe ju në ekranët tuaj, miqëruar, janë disa e-mail, thjesht për të treguar që është Ajola Xhoxhe, ajo që ka përfaqësuar firmën që ka fituar në arbitrash, avokatja e kësaj firme. I nderuar Zoti Derensi, për sa i përket arbitrajit Energy kundër Kalivaç, ju informoj që avokatët e palve dhe gjykatësit kanë rënë dakord për të zhvilluar seancat dhe të përdorin dokumentat në gjuhën Shqipe, rrjedhimisht në lidhje me komunikimin midis nesh dhe juve. Kështu pra, edhe dokumentacioni që do të paraqitet në gjykatën e arbitrajit, ju lutëm të na komunikoni, nëse në vazhdim, donin që gjithçka të përkthehet në italisht, vetëm për juve. Ju informoj gjithsesi që kemi marrë sot përgjigje për kërkesën tonë për arbitraj në gjuhën Shqipe. Duke mbetur në dispozicionin tuaj për çdo pyetje, ose informacion të nevojshëm në këtë rast, për zemërsisht Ajola Xhoxhe. I nderuar Zoti Derensi, përsa i përket çështës Air One, duke qënë se seansa arshme është këtë të hënë, 9 dhjetor, do të kemi nevojë për pyetje dhe të marim sa më shpejt përgjigjen nga ana juaj. Na mjaftojnë përgjigje të thjeshta, pa patur nevojë për holësi. 1. Ekziston të ndërmjet palve një marveshje që kishte të bënte me tarifat e fluturimit? Nëse ekzistonte, cilat ishin kushtet e kësaj marrëveshjeje? 2. Si llogaritej shuma që paguhej për çdo fluturim, vetëm për minuta fluturimi, orë efektive, a llogariteshin edhe minutat e pritjes?
3. Si komunikoi për të rezervuar avionin? 4. Kushtet e marrëveshjes të përdorura nga palët janë të zakonshme. Energji përfiton të kushtet të privilegjuara, apo ishin ato të çdo lloj fluturimi tjetër të rezervuar në të njëjtën mënyrë. Ju falenderoj shumë për asistencën tuaj. Përzemërsisht, Ajola Xoxha. Pra, është Ajola Xoxha. Kush është ajo që unë dua të pyes sonte? Dua të pyes prokurorinë e Tiranës dhe policinë e shtetit. Kanë dhënë dy urdhra arresti për Mauro De Renzi dhe Francesco Beghetin. Pa. Nuk kam dëgjuar për Ajola Xoxhën të ketë një urdhër arresti, sepse është ajo avokatja që ka paraqitur në shtet fatura falso dhe ka qenë ajo pjesë e pastrimit të këtyre parave. Ose pyetja tjetër që dua të ngrej, në fakt se këtë duhet ta ngrej për transparencë, për hir të vërtetës, atë që ka Francesco Beghetti ka bërë këtu një vit përpara. A është rritur nga prokuroria Ajola Xoxha për të marrë një informacion tepër të saktë dhe më të detajuar, sepse është avokati që ka përfaqësuar firmën fituese për të pyetur rreth këtyre veprimeve në gjyq, më thënë rreth këtyre dokumentave, rreth fitimit të kësaj parave të këtyre sasive të eurove. Jo, është thirrur, mos është thirrur, është me fushatë ajo tashi nuk ka. A ka dyshime prokuroria që, domethënë, jo, më jo, a është thirrur, se pra, atëherë automatikisht del kjo përgjigja ime, kupton? Që e gjitha kjo, zotrinë e prokurorisë dhe të policisë nuk mundën ta thrasin Ajolën. Ndosha për shkak se është gruaja e Rion Veliet, ose ndosha edhe për një arsye tjetër shumë të fortë, që këtu gjithçka është në rregull. Por atë që ka thotë prokuroria dhe policia është një sajes, është një montatur politike për të luftuar Agon Qenën dhe Francesco Beghetin për interesat e tyre klanore. Kupton? Ta kuptoj, pra, ta kuptoj. Ka dy momente. Ose policia ka anashkaluar, sepse këtu vërtet pranojmë që ka një pastrim parash, që ju duhet ishte edhe ajo Lazote që të merrshe nën hetim. Por me sa duket prokuroria thotë që kjo janë në rregull, kupton, por ne duhet ta sulmojmë Francesco Beghetin dhe për të mos i rënë qafa Jolës nuk e kanë përfshirë fare. Mos e krahasoa Jolën me Francescon. Po pse çka? Francesco mund të arrestohet për dyshime. Ajola nuk mund të, jo të arrestohet, të firret për dyshime. Okej, dakor. Pra, kjo ishte historia që unë doja të ndaje me ju më nderuar. Atë dyshim të madh që ka prokuroria me gjyqin që është bërë në arbitrazh Tiranë për sërish një herë, midis Energy dhe Kalivaç, firma, kompania fituese, Energy, që ka paraqitur dokumentat falsifikuara si pas prokurorisë dhe krimit ekonomik Tiranë, pastrimi parave, dhe ka bërë pastrime miliona eurove, avokati që ka përfaqësuar këtë kompani dhe që ka fituar këto para, është Ajola Xoxha. Dakor, e kuptuat? Nuk e mani men kush është, edhe njëherë të lutem regjia, më ndihmo pak, më ndihmo pak fotografin. Kjo është avokatja. Prokuroria nëse do mund t'i vënë në dispozicion miliona jo euro, email-e. Kjo është avokatja? Kjo është Ajola. Bashkëshortja Erion Veliet, kandidat sot për bashkinë e Tiranës, e cila ka përfaqësuar firmën që sot shqiptarët mendojnë se ka vjedhur para, ka pastruar euro dhe ka paraqitur dokumenta falso. Ti folet tash. Më thuaj. E din çfarë sikleti ke vu prokurorit? Pse më çka? E di si e di çai ke bë prokurorëve ti sonda apo jo? Jo, është zotri. E di çai ke bë gjykatësve ti sonda atyre po i zi kaptina ku ta çojnë këtë emër? E po, ta fusin ku duan. Pra. Në qoftë se ky zotria Mauro De Renzis pas ka fituar me faturat falsifikuara dhe ka pas profesionistë avokatin e vetë që zbesoj se i ka marrë faturat me sëmbyllë dhe i ka paraqitur përpara gjyqit, kupton, dhe i ka thënë, po të fitoj kjo. Ajo e ka ditur që faturat janë falsifikuara, pra është paq përgjese sa Mauro De Renzis. Ose është kjo tjetra që dua ta besoj, për qenë shumë i hapur me gjithë që gjithçka është konform ligjit, gjithçka është pas rregullt. Por i referohem avokatit të Theodoris Ollakut, si i thot, prokuroria është nxituar. Ose në gjuhën time ja kanë gjeshur si kaopelës. Kthehemi vetëm pas pak. Pse, do të thonë, kur janë gjesh kaopelës, përgjithësi është nxituar. Është akti nxituar, e kuptoj. Është nxituar, po. Nxiton kaopelën. Kthehemi pas pak, po. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2, Kashar, Tiranë.